Sot deputeti Sokollol Dashi, gënjeshtari pandrejshëm dhe tashmë i njohur si i tillë nga të gjithë publiku, u shfaq përpara kamerave në të dalë të prokurorisë Tiranës, depozitoi pa dinë ti qesharake në adresë të zotit Edi Rama dhe të zonjës Keti Treska për falsifikim dokumentash. Për sa na takon, ne jemi plotësisht të hapur ndaj hetimit të këtij pretendimi dhe do t'i vëmë menjëherë në dispozicion organit të akuzës të gjithë dokumentacionin që përgënjeshtron plotësisht zotin deputet. Nga ana tjetër, jemi të detyruar të hapim nga ana jonë dy pati ndaj deputetit Oldashi. Së pari, për posedim dhe përdorim të paligjshëm të një dokumenti të vjedhur nga Bashkia e Tiranës, së dyti për shpifje me qëllim denigrimin e personave zyrtar dhe uljen e besueshmërisë publike të një institucioni shtetëror siç është Bashkia e Tiranës. Duke uruar dhe njëherë që organi i prokurorisë të hetojë me seriozitet dhe panshmëri të plot pretendimin e turpshëm të deputetit Oldashi, i siguroj të gjithë se edhe kjo akuzë radhës do të zhvlefcohet nga e vërteta e patjetërsueshme e punës tonë me profesionalizëm dhe përkushtrim në shërbim të qytetarëve të Tiranës.